فامشي التراب يضمني. قرآن الحديث في پیغمبرت عليه الصلاة والسلام neve na mëson që mësimi më i madh është që ne ta përkujtojmë shpesh këtë punë. Andaj pejgamberi alayhi salatu wassalam than hadithës akthiru min hadhimi ladhat. Tha alayhi salatu wassalam, përmendeni më shpesh atë e cila ja u prish lezetët. El maut, vdekjen. Ne sot piqajmë ata. Kush ka më na kajt neve? Sot ne i vërrosim ata. Po si do tjetë këtë vërrosim i ne? Sot ka vdek aj, sa e ran do tjetë këtë vdesim ne? Pra ne duhet në përmet vdekjeve të përcjellura që dalim e mësimet mloja. Vdekja ta prish lezeti, vdekja ta prish dasme, vdekja ta prish harmonien. Veç me e kujtu vdekjen për një me, zdë vjen amël as një sen. Po me e kujtu e dhe mundal me ta. E me ta mor Allahu dikan bi familjarve, atëherë kur gjamu nuk vjen mirë. E si do tjetë halli kur vetë ti do t'jesh i vdekuri? Andaj Omar Khattabi kur i përcjell të gjenazët, thonë të kush ka vdek, i thonin filani. A janë iste me qajt? Dhe i thonin pse po qan? Tha nuk po qaj për filanin, ka shku të pun të veta. Po por qaj për vetën time, kur njerëzit do të thonë vdic Omeri. Si do tjetë aj hal, ajo dit kur njerëzit do të thonë vdic Omar Khattabi. E ti në vend të Omerit dhënoje emrin tanë. Si do tjetë ajo ditë kër njerëzit do thonë inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta Allahu t'jemi dhe ta Allahu kena mukthije, ka vdek filani dhe aj filani e ti. S'munët mu morë kjo për ajgare, s'munët mu morë kjo me huti, s'munësh mi thonë kësoj s'kan vakt, të merë kur do që t'jesh. Andaj tha Allahu gjele gjelalu hu inna l'maute ledhi te firrune min, vdekjen nga e cila po ikni, ti po ik. Tha Allahu ti po ik, ama ajo dze. Si du shkohin palatin matë fortifikum, me gardhët matë mloja, me hekurat matë mloja, me leqtë Allahut depërtojnë aty. Qish i kanë morë ketë kryetartë, që kanë pas forcë, i kanë morë Allahu gjilluale. Andaj, vdekja le tjetë i vretë për neve. A kemi bo plan Milan Gjunaat? A kemi bo plan mi u këti Zotit për një me? A kemi bo plan mi ba Allahu të sejgjë për një me? A kemi bo plan mi lan kita haramë që ka na i bajna? Se kena me dek, kena me shlu këtë tokë dhe kur së këthejemi më këtu? Deri në akhiret. Një ditë për i ditëve kaloj një gjenaze dhe u qu shpejt për nga mejri së sellem i të rishtuar. Tha një Rasul Allah të pranishmit, rri se jehudia, sa musliman? Për njëmë sa mu që nga më, tha inë lill moti fezea, vdekja ko frik, e lej se të binefs, ki tha ko shpirt, jehudi të zoti vetë ka mu logarit, atje e ka logarien, për muë, kjo skenë, a e trishtushme, me vdek, a e trishtushme, andaj Aisha radiallahu anha, qëfar dhënte, shka kumpa të hek për nga meri së lëshellem në agonin e vdekjes, ma nuk mërzit në asë për veti, asë për kërkan, a ka me hek, në momentin e vdekjes. Se ka de, ka ndru jetë me vështirësi më i dashur i Allahu Gjelle Gjellalu, për nga meri alai salatu selam. E Allahu Gjelle Gjellalu në ato agonit të vdekjes ja qoj në melache dhe i tha, o Muhammed, a do me nejt Allah? A do me nejt Allah? Ti këthejmë të dhimta. Tha jo, belir rafiq el a'la, tha jo zot, let jetë e fundit. Andaj e thiri Fatime radhiallahu anha dhe i tha, oj Fatime, atës pak që të ngat dhe i foli t'i qkan vesh. Njerë kajti, njerë keshi. E këtë hadith e ka kalzue Fatimja mas i ka ndrujet për nga mberi së sellem. I tha Aisha, oj Fatime, a e mamen kur pat vdek për nga mberi së sellem, të pat afru pak, të pat kalzu diçka, pat e qajt, pat e kesh, qka tha? Tha kur më tha diçka, kur kajta, tha më tha, oj Fatime, unë e vdes. Së qona më. Sa të kanë shpesu se jasë mu ka mu quë? I ka dhënë oj Fatime, unë e vdes. Mirë po dije se baba jot e ka dhimtën e funit, takomin xhenet me lejen e Zotit te bareke ve teala, thot dhe unë kajta. Kur më tha në anën tjetër se ti oj bija jeme, vjen mas mua e para, mas
e para për i vdekmive të muslimanve, tipi familjes të ime vjen e para, tha unë e kesha. Pra unë e kam u taku me pejgamberin e para. Shiko, i tha pejgamberin e para, oj Fatime, vdekja është dhimta e fundit e babustan. E ne njerëzit thjesht, ne që jena lët harame, ne që se ngojnë Allahun, ne që na thirë hajja alës salat, i thëjna kena vakt, dhe jemi të zhytë në dunja, që shdo të në takon ajo vdekje? Si do të dalmi për para Zot i Gjeli Gjelalu? Ku janë farzët? Ku janë urdhat e mija? Ku të vetë Allah, ku janë haramët që të këmdojnë lejë? Pse si kelan? Kamatëm, pse se kelan? Muzikëm, pse se kelan? Andaj kjo dunja, kanë dhënë djetarët, është veni ku Allah e kanë ndëshu Ademin, që shdo me bo qefti ati? Zbatë në burg qefti, zbatë në test qefti, zbatë në provim qefti, a zbavitja, batë në khiret, nëse e meriton me lejnë e Zotit të bare kjo tjara. Andaj këto të vdekuri që ne po i përcjellim, letjet i bret për neve, se ka mundësi nesër, e pas nesër jemi ne ata. Andaj tha Allahu të bare kjo tjara, dhe li ke ma kun të minhu të hid, a i di pikuri të hik që tash. A i di pikuri e ke bo e sop, se ti s'ka me të zanë. Edhe ata që shtu e kanë menue. Edhe ato kanë pas plane, e kanë pas ardhmëri, e kanë dash me bo, por se Allahu gjelali ka paraprije. Tha Allahu të bare kjo e ta në surën e Luakia, nahnu qaddarna bejnekumul maut, wa ma nahnu bi mesbukin, na e kena caktu për juve vdekjen, së në del dikush për para. Së në del dikush për para. Amr ibn al-As, shoki për nga mejdi sallat sallem, e i ka thonë djali të vetë, o djali jenë, shumë kam qef, kur vdes dikush, me pas takat me mkazu shka po shë. Shumë kam qef, kur vdes dikush, të mkazu e shka po shë. Po kur kush të mka kazu? Sa njerë në kumpa të dek, kur kush të mka kazu, shka po shë? Thot djali vetë Abdullah ibn Amri, thot unë ju mkanë, kur ka dek baba jemë, dhe i thash, o bab, e ti tash, shka po shë, kazu muë, se ti shtë ka kazu kërkush, kazu muë, thot Abdullah, sën folke, dhe kjo është natyra e ati qka vdes, sën fol, ti munosh mi thonë, shka po shë, vetëm Allahu e din shka po shë, vetëm Allahu gjele gjelele e din shka po shë, a me gandon djertarët e muslimanëve, vetëm kur ta shohë e melekun, shtangët, vetëm kur ta shohë e melekun, shtangët, mos flasim kur ta kape, mos flasim që kanë thënë dietarët kur t'ja nisëm ja nxjerr shpirtin. Ja nxjerr nga çdo çeliz dhe trup çka e ka. Komplet gishti. E thoni kanë thënë i dhem kur t'ja shkule shpirtin. Çka tha Allahu xhelel xhelalu? Alladhina idha asabatuhum musiba. Kjo musibet. E musibet njerëz që e zonë sot i mungon rroga. S'ka parët sa duhet, se ka kerri sa duhet, se ka shpijen që ishduhet. E a i shef disa gjera. A i diçka musibeti. Musibeti ati me gjetë Allahu pa namaz. Musibeti ati me gjetë Allahu në muziken haram. Kjo musibeti ati se diçka të pret. Than djetarët, dy veta e kërkojnë vdekjen. Apo nuk e shojnë të madhe. Një evlia i Zotit, i cili ka bo shumë pun për të Allahu Gjile Gjelelu, dhe thot të takoj Zotit. Edhe një ignoran i cili se diçka e pret. Kërkuj nësë njëpë garancë. E një gjë që kërkuj së njëpë garancë ashtë meritore mututë për ta. Mututë se si do t'i dalmi për para Allahut subhanahu wa ta'ala.